Për këta burra. Tona punt na shkojnë me turra. Krejt, nuk ta shkojnë me turra dë dë. Ha? Si t'losh anë për shembull apo din? Si po. t'losh anë, e, mos e mshtë anë një. No. Ah. Të Maraki ti me... Ja kongë me Ja, vallahi, kje për mshtin me fund. A, jo, ah, Lumet na, oh, more për këta burra, tona punt, po na shkojnë me turra. Politik, o hiç janë të nrejt, her del mirë, o her del keq. Në realitet, në kongët e Mahmutit gjithmonë ka pas Absolut, ka, kanë qenë kongë patriotike shumë të bukura, kam ju tregu diçka tani për këtë kongën patriotike, ka pas edhe parodi të bukura, edhe edhe kongë, sidomos të dashurisë, ë me i nuk flokët, kështu, kush i ka, jo si puna ime, edhe për të kënga patriotike të tregoj diçka. Në vitin 1992 xhironim në Shqipëri ë disa klipe të Mihries edhe një dy këngë të Mahmutit. Njëra këngë ishte për Isë Boletinin. Edhe ky po e këndon, edhe disa klipe të Mahmutit. Dhe regjisori ishte Agim Sopi, kishte edhe të tjerë. Tani na duhej një statist ose një njeri që e luan rolin e Isa Boletinit. Edhe u vesha unë me veshje kombëtare. E vuna një pelerinë si ajo pelerina e Supermanit më vonë, po e zezë. Mendova se kom dalë një farë burri i madh, 2 metra kështu dhe kam hec e më kanë marrë veç nga mrapa. Për fatin tim të keq, Ka fry era dhe ma ka sjellë pelerinën. Kur po vjen momenti me i shikue skenat, po i presim edhe po i tham Sabri Fejzullahut, e shife tash! Po këndohet për Isë Boletinin, po niset një njeri me një plese, i veshur me veshje kombëtare, me... Por ajo pelerina që ishte mbështjellë prej erës, ishte mbështjellë keq. Edhe Sabriu s'pe din kush është, po më thet, e kush është ky far çka kordhoni? I thash, Une, që ky Isa Boletini. O, qënojt, unë gji, se për Sabri, unë gji. Për një moment më dul përpara fotografia e Agjushit të thonë. E Agjushit, a? Ndoshta ne ndoshta të kujtohet edhe për Xhem Gostivarin në konë. Edhe ai burri i madh, burri tamam kështu luftar, edhe aty u dasht e ke lujt e rolin. E po ndoshta për Xhemin, se mos e kam përzi unë, do më thonë një këngë patriotike, o duhej një, një madh, një korpulent, një... Tash ku po del një... Një fari vëcër, edhe plus e kishë sjellë ajo. Liri thret të tove e sharit, push me lumë Xhem Gostivarin. E, e, cila këngë e Ja, shumë Mahmutit shumë që kishë shumë i kënu realizon, shumë i realizon e, rolet e dështume mirë Naimi. Shiko që S'është e vërtet. A? S'është e vërtet, edhe e kam një pyetje për ty. A erdhe me thon me me ndëgju, a erdhe me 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 thon gjithçka s'lesa Ti e di që kur të ve, dëgjoj, ngoj, kritikoj, se unë jam populli. Jo, as nuk dëgjove, as nuk kritikove. Ja, Veç fole vet. Po. Ja, shumë gabim. Kom dëgju se najta që të 5 sekonda. Me Ajde. dëgju se fija 5 sekonda është shumë shumë. punë e madhe. Se dikon dikon se dëgjoj hiç. Është Që? është e Po ke vërtet. Mahmuti, ne. Kritikova, Mirë. e nguca pak nikin, se kam qef Levdove ashtu. shumë, a? shumë levdove. Jo, Keqe. pasha. Gëm. Guca U keqe. pasha Pasha shpirti. shpirtin e nonës E të puni levdova. pe nonën. Gëm, nuk kam nevojë me të levdu, unë e thash veç qysh është. Se pasha, po ti e din Mahmut, Ani, më more. nalë, Veç nalë pak, veç tash, pak. nalë. E lavdove sepse në shkollë të mesme, në fakultet, a ku Ja, bashkë? në gjyzetorën e parë, Gjithkund, vitin e gjithkund dytë, do bashkë. thonë, je bashkë gjithkund se u kon Mahmuti diçysh si marrun, po dikur tani veç u lazdrue tani pe dini. E çka dola, Çka? mos dole me knu një këngë. A po. Cëlla. E, me Këtë qenë se punë e maturantit, unë që aty e poshtë që e ki... Po te ja po din, Aty unë e ke- kallzova. Cilën po mendon ato? Maturant, o maturant. Se don. Ha? Se don ata, Kështu ke duhet që të thonë. Ato, veç këtina ata që kanë rrit patron, ata kanë martue. A ju kanë martu maturant E atina? fmit halojën që tash. A po? E, e kiti një Kush e ka po kongën e maturantëve që duhet ta këndosh ti? Maestro. Kongën e ka ba vetë njeriu që është këtë Kreshnik Avdiu. Tekstin, muzikën, Tekstin, Kreshnik Avdiu, normal bashkë me mu ka pak, po e ka përnue Kreshniku. Fali më ti për kongën mos bajgore. Qa me fol? No, është ma- ata mbushin Adnani- mendjen që këndon kjo? O, a e di si është te puna e muzikës ti e din shumë mirë, me që je edhe vetë këngëtar. Mjafton me ndëgju dikon pak tu tu këndu edhe e din që ky ka mundsi, ka metronom, ka inton, intonim edhe ky s'ka problem me këndu. Kjo. Edhe me Tash, zë. Po më kjo, më falni se. Ka lidhje si me korrespondencë. Sofi është me korrespondenca, kështu. Korrespondencë tanin. Do të thonë këndon pa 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 problem. Hin Pa në asnjë studio, problem, hin a? e kryen e kryen pjesën. Me këtë E veshje, a bën Masjaniku këtë. po. Me qenë se Ja u e kam krijojmë fatin, atmosferën e bukur bashkë e edhe kemi bo, Mirtoni. bashkë e knujna. Mahmut, mos ta bë rrafsh në fund kallzona mira keq. Ani, Ta o zanë. shun sot Katër vjet E kja natë s'vjen kurrë mo n'jetë Dikush kone Dikush kesh Dikush vesh Dikush krejt desh A jam syn kush fakulteti Ah po drejt me lyp kismetin Një drejtim bash Krejt drejtohen Pa kalojnë ma shumë maritohen Maturanta sa kujtime Dollovere plot mashtrime Sa cigarja u pi mas shkolle Sa shpesh keni ik prej ore Sonte ju kallzoni drejt Katër vjet i boll keni rrejt Dhe shikon me rrejt mas pari Krejt të zgjedh shi kujdestari O maturant kujtimi mbeti Ju përsolli krejt qyteti Shi në lotin Shi në sy ju mbeti O maturant ju po shkelqeni Krejt e din sa të mirë ju jeni E prej meje Laj e keni Sa Viberi, sa Whatsappi, sa Facebooku, sa Snapchati Telefonat krejt me veti, mirë ju shkoj ke muhabeti Funi vitit nisha plot, ju kujtohet tash si sot Intervencat a ju dheshin, juve nisha kur ju me qin S'më pati dhe mirë ju shkajshin, bus për tjetë ju kur i qajshin Kaloj koha, tash u kry, maturant hapni këta sy Pak ju ngusa, ja kujtova, se rajta heq për drejt kallëzova Jeni të mirë ju kam për qefi, me ju drit po ban qyteti O maturant kujtimi mbeti, ju përsolli krejt qyteti Shi në lotin, shi në sy ju mbeti O maturant ju po shkelqeni, krejt e din sa të mirë ju jeni E prej meje, laj e keni A më ta pëlqej? Mu kënga më pëlqej shumë, urime, ishte shumë e Faleminderit shumë. suksesshme. Urime. Banja rrafsh, banja rrafsh, Pa banja. si, si ai mu. A si? Pasha shpirtin e nonën e rrafshit ta bona. Jo, jo, shumë real. Shumë real, ishte e prekshme, ishte A e menon, ndjeshme. a menon me boni duet me Mahmutin e të ardhme? E boj. Po me, me Unë po. dëshirën më të madhe është kënaqësi. Ha? Është kënaqësi nëse Niku intervenon. Nuk lejoj une. A? Pse? Unë s'lejoj. Unë jam E kundër. marrim edhe Mirien, e bëjmë Ja. një trio. Një trio. Po, Unë unë jam kundër, veç kundër Sofisë jam. Kundër? Ja, atë s'pe bona një trio. E bona një me dhjetë që s'pi shkoj ka tri. Qysh me thonë me dhjetë? Dhje, dhje trio. Dhje trio? Mahmut, më push, nik, më push, më push. E shimi, na e mshimi për të mira se përshkim për pregatitur, se bëva kia na mushet manja dol me boj mi humor që A kena pet, bërë. a? E po mirë shumë. Po, matura!